Të dashur vëllezër dhe ju motra, sa po kaloj muji i madhneshëm i Ramazanit, muji i ëmbëlsirës së shpirtit tonë, i dashurisë dhe i respektit të ndërsjellët. Kaloj Ramazani, mirë po mësimet e ti nuk duhet haruar, ato duhet jetësuar dhe kristalizuar tek ne, sidomos tash pas muji të bekum të Ramazanit. Andaj, le të jetë një këshill e mirë kuptimit, e dashurisë dhe parafërsisë, sepse nuk mirë kuptohen vetëm ata të cilët e flasin të njëjtën gjuhë, mirë po mirë kuptohen vetëm ata cilët i kanë të njëjtat preokupime. Për këtë, të dashurit e mi, nuk duhet vetëm të dukemi si të atillë, mirë po të kemi sjellje tipike islame me mesazhe të mirë kuptimit, parafrimit, dashurisë dhe respektit na përcjellin edhe 12 muaj në vazhdim. Zoti është i këtill dhe e don besimtarin të jetë i këtill. Të dashurit e mi, është bazike dhe esenciale drejtësia. Mirë po këtë e kemi përfitu edhe më shumë në muajin e bekum që posa e lam. Andaj, let jetë slogan i muajve të radhës, drejtësia të kristalizohet tek ne. Sepse profetin Muhammed Pasha dhe mshira Zotit qumë bitë, nuk e bashkoj me masën vetëm namazi apo agjerimi, mirë po e bashkun konceptet e qarta që i kishte, drejtësia absolute, hynore, kjo e bëri që tjetë i afërt, i përafërt dhe i mirë kuptushëm me masën. Njërin nga udhëheqësit e islamit, i erë një ditë këshilltari i ti dhe i tha, o kryetarin nderuar, masa është rebelu, masa është ngrit, është rebelu, vetëm shkopi ytë, kam gjiku ytë, këta i qetson. A ju këthy dhe ju tha, nuk është e vërtet kjo. Masën e qetson, vetëm drejtësia. Masën e qetson, vetëm rehatia. Andaj, let jetë piksionim i unë i parë dhe i fundit, ashtu si që kemi qenë të drejt, të afër, të qetë në Ramazan, të jemi edhe të këtil, edhe mujt në vazhdim, sepse vetëm me drejtësi, vetëm me parafrim, bashkim dhe unitet, neve ecmi dhe prosperojmë përpara. Të dashurit e mi, neve nuk jemi të përsosur, mirë po kemi mundësini gjithë ta bëjmë, të bëjmë përpjekje maksimale që të jemi sa më njerëzor. Kjo është e kërkueshme prej ne edhe pas Ramazanit. Profeti Muhammed ka qenë duke ecë me shokun e tij të ngushtë në një natë të errët dhe Hazreti Ebu Bekri kur e shiqoi ke fytyrën e tij plot nur dhe buzëqeshja i tha, o i dërguami i Zotit, fytyra jote është më e bukur se hëna 14-she. Tha ashtu jam o Ebu Bekër. E më pas kaloi kundërshtari më i madh Ebu Gjehli dhe i tha, fytyrë më të prisht se sa ti, nuk ka në ruzullin toksor o Muhammed. E profeti për sëri tha edhe ati, i atil jam, ashtu jam. E Ebu Bekri tha me habi, o i dërgumi Zotit, une të lavdrova. Jo vetëm që të lavdrova, ti ashtu je. Më miratove, thave, ashtu jam. E ky të nënçmaj, edhe këtia miratove. Tha Ebu Bekër, mos u mërzit, sepse njerëzit ta japin vlerësimin ashtu qysh janë vetë. Andaj, nëse dikush ta shprej një dashamirësi, një buzëqeshje, një respekt, ta thot një fjalë të mirë, aja është njeri i mirë, mirë këto këshilla, nderoj dhe respektoj masën në përgjithësi. Allahu na bëf nga njerëzit e këtill. Wassalamu alaikum.